Aha, yeah, yeah, nëndje herit kur jam qu, posh në shtrat kisha shuru, jam qu vrapon për minru, o me det kuku për mu, o me det kuku për mu, jam becore nuk kam gru, aha, yeah, yeah, 007, shura produksion, yeah, thug life, yeah, yeah. O, bardo, bardo, pa hollo marë bardo, ima sëti hunger, fish të djemve të shugës, se rëp të shpiz ba me dal, na mësin hun, del, ullu marë posht, ullu posht, bardo, O nish, o nish, o artist, o grupi. Qa bua në Ismet, a jem njerë? jam akurgjaj dhe hem të ridelet. Asi gjom. Ullë mërë të hangër të tëre si se në ka dalë djali shugës rëpë të shpis. Ullë sa do marë qikë se tjetëri. Ullë pusht. Au, doli me qifë të rëpë të shpis. Barë dhe mërë të hangër të tëre qikë të tjetëri. Nekë se na myti. Plum. Që i ka një dzen, a mi se komën që dzen, e që stopë që i ka një dzen. Jash të nëj, a u hangër dërej si qëfar qenjsh, ku që i ka qëmër të zëtë qenjsh, jash të nëj, u të hangër dërej si, ku ku në hangër në amyden, jash të dërej si jash të nëj. Në grejnin, o si që dëbi ke bledë dësema, u ziko me ka numër, u anët, a dhe marmë rejta zëtë qenjsh e lidhë se në grejnin. Dasta her që vinë në këtë ka shkupi Shqipër këtë e din që sa po erdi a i mangupi Yeah, yeah I'm calling, I'm rezin, I'm rezin A djekin, e djekin E ojdo t'lokën e mojë Mos e t'i si se sante Dora me djek me të sërini Opa, opa, DJ, DJ, DJ Më falë, fika Shien gjulli but Jam u në gjuje kryç kam ba E për ty jam lut Koku Po të hiqe me shpitet, kastrave të zgojit e doret, se na more ftyren e dhe në me bon salaten me te. Pasha zotin ti tha gjyshe, se mra pa marati me gjyshen. O gjyshe, hajde thuj të hikon kastravezin, se kem koridi, këtë s'ma da marrë për nusë ishto. Ha, qite! E hoqe me gjyshe, pasha zotin ta një qe fjallin. Mja thuj dhe një fjall tjetër gjyshe, se ma von pak në vi. E qitë të në rëm të shpis ku i ka? Koku më koritir të shpis. Po shfar fojt kënë vjerën me gjyshës i ashon, po shpjalla keqës, keqa i ban. Shoj këtë. A dhe shto për zotën mërë pjetër që më bëhon. O festim. Hadir, festim. Hadë mërë babës, e djallë, mësë mërë me kukla. Hadir, leni kuklët. Diftej babës, me sa dëna me ikë të doja, unë e ti. Me dy shkor. Me dy të sa kamë këna me shku. Me pes mërë fmi mut, me pes. Kamë mojt men të njëtën se. Normal që kamë mojt me në e ditë mërë të post, baba, se me pes shkort, doja në të thejnë, edhe kina me hangër mish. Qa të pëllqen ty, Pjetër? Më konë 4 herë në ditë, 5 herë në ditë, në vesh misho. Ty, a në herë djotha, trezna, buka, ty si hake vesh mish, mërë Pjetër? Unë po të plenë me thjerë mi, ka doja mërë Pjetër, se me të thejnë, po sa kile mish të hanë jafti? Normal, 1700 kile, dhe në 2000 kile për... Koku, po të ty ake marrë vesh të mytë doja lopena? Pa i copë thijet të mytë mërë? Të jaj, nuk është doja jem drejtori i firmë s'kim që...